edhe për të bërë atë që është parashikuar dhe përmendur edhe në kushtetutë, që rikthimi i kësaj shpresë dhe besimit tek publiku i gjerë, e cila lidhet jo vetëm me thjesht dhënien e drejtësisë, por me tërë sektorët e tjerë të ekonomisë. Pra të parë, lidhur me besimin e publikut tek institucionet e tyre, të vendit tyre, besimin e të huajve të çdo lloj aspekti, që nga ata që vinë me misione diplomatike, politike, deri te ata që vinë në fushën ekonomike. Por është më e rëndësishme për tërë është dhe përveç sistemin e drejtësisë, sepse ju e dini, e keni dëgjuar, që në momentin që ka filluar kjo reformë, ka qenë një luftë dhe një etiketim në total, në tërësi, i tërë sistemit si bardhë dhe zi, që kjo do bëhet të ndahet shapi nga sheqeri, pra. Ato të cilët e meritojnë për punuar në drejtësi, dhe të shpëtojë kjo pjesë e cila ka qenë me integritet, me profesionalizëm, që ka luftuar për të ruajtur vlerat e sistemit, që përmend edhe presidenti Mojsiu, dhe të ndëshkoj ata të cilët kanë bërë vende dhe nuk du të kenë më vend për punuar në sistemin e drejtësisë. Është e gjithpranuar që në sistemet më të dobta deri tek Europa e civilizuar, që gjithmonë kontrolli ekziston mbi aktet e autoriteteve publike, qoftë ligje dhe aktet normative. Natyrisht, kjo ka të bëjë edhe në rastin konkret dhe me reformën në drejtësinë në Shqipëri. Juve dini fare mirë që u ankimua ligji i vettingut, që ishte një nga ligjet bazë më të rëndësishme të reformës, dhe natyrisht që shqyrtimi i saj don kohën, dhe shikohen deri të arritur në përfundim. Shumë herë dhe gjykata kushtetuese është anatemuar si një penguese e kësaj reforme. Dhe natyrisht në këtë kuadër kemi dëgjuar komente nga më ekstremet. Por natyrisht duke lënë me janë subjektivizmin, duhet të them kokën dhe të shikojmë edhe kontributin, qëndrueshmërinë, stabilitetin që ka krijuar kjo gjykatë në momentet e sa ka qenë vendimtare, jo vetëm për sa i përket rujtjes, balancimit, pushtetit dhe mbrojtjes drejtave të njerëzit, por që ka të bëjë edhe me fatet e vendit. Ka qenë një kontribuese shumë e rëndësishme e demokracisë Shqipërisë dhe rolit të shtetit dhe së drejtës. Këtë nuk e them sepse duhet justifikoj këtë vonesë në kryen e kësaj reforme në drejtësi, jo se ka qenë gjykata kushtetuese ajo që ka vonuar këtë reformë, por duhet përmend vetëm dy fakte të thjeshta. Shqyrtimi, përfundimi i kësaj çështje deri në publikimin e vendimit përfundimtar ka marrë më pak se 3 muaj kohë, duke përfshirë këtu dhe kohën që u desh për të pritur përgjigje nga Komisioni i Venecias. E gjithë procedura paraprakë e kryer brenda 10 ditëve, ndërkohë që vetë ligji organik joni njeh 3 muaj. Ndërkohë tërë procesi bashkë me seancën e vendimit përfundimtar ka përfunduar në më pak se 3 muaj. Dhe sipas ligjit të ri që është miratuar, kjo është në ato kategori natyre çështje që mund gjykohet brenda një viti, dhe pas një viti palët kanë drejt të pretendojnë për mosgjykim për një fat të arsyeshëm. E thash këtë për të vënë në duke që gjykata ka qenë impenjuar në maksimum për të shërbyer kësaj reforme, dhe jo për ta bllokuar apo për ta vonuar atë. Për sa i përket vettingut që sot po diskutojmë edhe në këtë tryezë për mënyrën edhe të implementimit të tij, gjykata kushtetuese ka bërë vlerësimin e saj të këtij ligji. Unë nuk mund të bëj komente mbi vendimin e gjykatës, sepse e para e kam të ndaluar institucionalisht, nëse ka komente pra interpretim dhe sqarim, ka një rrugë ligjore se si bëhet. Dhe e dyta, Kushtetuta jonë në 132 paragrafi i parë, por dhe ligji organik i gjykatës kushtetuese ka parashikuar shprehimisht që vendimet e gjykatës kushtetuese kanë fuqi detyruese të përgjithshme dhe janë të detyrueshme për të zbatuar nga të gjithë. Është një çështje e cila nuk diskutohet më. Jo vetëm nga praktika e vetë së gjykatës kushtetuese, por gjithë standardeve ndërkombëtare dhe të gjykatës europiane të drejtave të njerëzit.
Ky ligj u shqyrtua nga gjykata kushtetuese, por u kërkua edhe një mendim amicus curiae ose këshillit miqësore për kthyer në termën shqip, nga Komisioni i Venecias, që të gjithë e dimë që ajo është një gjykate politike, gjykata europiane e politikës në ligjbërjen në vendet përkatëse, e gjithë pranuar nga të tërë, por edhe nga realiteti shqiptar, si një organ tepër i besueshëm. Komisioni i Venecias në shqyrtimin e këtij ligji dhe në vlerësimet e saj, nëse është në përshtatje me Konventin Evropian të Drejtave të Njerëzit dhe me standardet e Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njerëzit, ka analizuar dhe problematikat e këtij ligji, të cilat janë të publikuar në opinionin e Komisionit Venecias dhe që janë bërë dhe pjesë e vendimit të Gjykatës Kushtetuese. Por, në kushtet e Shqipërisë, të reformës në drejtësi dhe të asaj që duhet vendit, e ka quajtur një ligj në rrethana e masë të jashtëzakonshme, por të domosdoshme për realitetin shqiptar, për të kaluar këtë problematikë të cilën e ka shfaqur pushteti gjyqësor në Shqipëri. Unë kam thënë edhe një herë tjetër, që vërtet pushteti gjyqësor, pra sistemi gjyqësor, në tërësi, ka problematikat e saj, por nuk mund të jetë i vetmi që të jetë delja zeze e këtij vendi. Patjetër që ka probleme, pafund. Por ajo është pjesë e një sistemi tërë, nuk ka se si tjetër. Pra është i tërë sistemi i cili ka problemat që shkojnë zinxhir njëri me tjetrin. Dhe këto aspektet procedurale që përmenda pak më sipër, edhe drejtën e ankimit që kanë palet për të ankuar ndaj aktet të autoritetit publike, pa përfshirë edhe ligjet, edhe aktet normative dhe aktet e organeve më të ulta, siç Këshilli i Ministrave apo të tjerë, shkaktojnë vonesat e tyre në kryen e këtyre reformave. Por mendoj që në rastin konkret, një pjesë e madhe e dispozitave që janë në ligjin për vettingun, ose në dispozitat e tjera të ligjeve që kanë bënë me organizimin e organeve të pavarur, e tjera janë marrë dhe janë implementuar modo a modo, siç janë nga kushtetuta janë futur në ligjet përkatëse. Dhe organizmat që kanë bënë me vettingun janë mekanizma kushtetues, të cilët janë marrë nga kushtetuta janë futur edhe në ligjin e vettingut. E them këtë sepse jo vetëm në bazë të parimeve të funksionimit të shtetit drejtës dhe të hierarkisë së ligjeve, por dhe vendimeve të Gjykatës Kushtetuese dhe vendimeve të Gjykatës Evropiane të Drejtave të Njerëzit, apo dhe opinioneve të Komisionit të Venecias, është e gjithë pranuar tashmë që zbatohet hierarkia e ligjeve. Sado ligjet kanë kundërshtim njëri me tjetrin, sado ligjet vinë ose të kenë boshllëqe, zbatohet det për det akti më i lartë, që është kushtetuta e vendit. Çfarë do të thotë që edhe sikur me gjithë këto problematika që ka shfaqur zbatimi i ligjit vettingut, unë nuk e di dhe zoti Xhafa sot na njohë me këtë, puna duhet kishte vazhduar, duke zbatuar drejt për drejt kushtetutën. Përveç atyre aspekte të cilët duan rregullim specifik me ligje të posaçme. Sidoqoftë, kjo është një shenjë shumë e mirë që po punohet me shpejtësi për ngritjen e këtyre institucioneve të vettingut, të cilat do të bëjnë që një kohë sa më të shpejt të zbatohet dhe të jap frutet e saj në praktikë. Nuk mund të presim me një shtypur butonin që rezultati do të jetë nesër pas nesër apo ditët e para që do fillojë. Por të ecëm me shpejtësinë maksimale që të arrijmë ata të cilët i kemi vënë vetes detyrë nëpërmjet këtyre ndryshimeve. Kthimin e besimit të publikut të drejtësia dhe drejtësia të vihet në shinat e funksionimit normal të shtetit drejtës. Ju falenderoj zoti president dhe suksese në këtë nisje.